Ministria e Arsimit ka miratuar udhëzimin për zhvillimin e provimeve të maturës 2017. Edhe këtë vit do të jepen 5 provime, 3 të detyruara dhe 2 me zgjedhje. Maturantët e këtij viti do të japin provimin e matematikës, gjuhës tërësisë dhe gjuhës së huaj për të marrë diplomën e shkollës së mesme. Ndërkohë do të jepen 2 provimet me zgjedhje, nota e të cilave do të përfshihet tek llogaritja e pikëve për pranimin në universitet. Ministria e Arsimit dhe Ministria e Mirëqenies Sociale kanë miratuar edhe listën e 26 lëndëve me zgjedhje, nga të cilat maturantët do të zgjedhin vetëm 2. Tek lëndët me zgjedhje për shkollat e mesme futet gjuha e huaj, letërsia e thelluar, matematike e thelluar, kimia e thelluar, sociologji, qytetari, si dhe 15 lëndë të tjera siç mund ta dalloni nga kjo listë. Zgjedhja e dy lëndëve duhet të bëhet në mënyrë të tillë që maturanti të siguroj 8 kredite minimumi. Maturantët e një viti më parë, të cilët kanë rezultuar mbetës në njërin prej provimeve, duhet ta rijapin atë. Ministria e Arsimit ka nxjerr udhëzimin që në ditët e para të 2017-s, në mënyrë që maturantët të jenë të qartë për mënyrën se si do zhvillohen provimet e maturës. Një vit më parë, shumë maturantë protestuan për shkak se nuk fituan universitetin. Arsyeja sipas tyre ishte se nuk ishin informuar për procesin. Edhe këtë vit, pranimi në universitet do të bëhet në bazë të mesatarës së shkollës së mesme, notës së provimeve me zgjedhje të maturës, por edhe mesatarës së disa lëndëve të veçanta, sipas kritereve që do të vendosin vetë universitetet.